Pa kilometra nga Gjakova gjendet fshati Pjetërshan. I banuar nga komuniteti katolik në Kosovë me rreth 70 shtëpi, ky fshat që nga fillim dhjetori ka marrë pamje tjetër. I dekoruar nga vet banorët, Pjetërshani është kthyer në një pikë turistike për festat e fundvitit. Don Marian Ukaj rrëfen për Euronews Ulvenia rëndësin dhe festimin e krishtlindjes për Pjetërshanin dhe fshatrat për rreth të banuara kryesisht nga katolikët. A i tregon edhe traditën e mëngjesit të hershëm kur nis festa e krishtlindjes. Në pesë të mëngjesit, gjithë krye familjarët me djemt, me trit, dalin në mal, marin një drun për të dhez buzmin. Druni simbolizon jetën, druni simbolizon ngrohtësin, i cilë është zjarmi, po ashtë druni simbolizon dritën. Mbrëmjen, familjet shtrojnë në një sofër i qetësin gjitha bereqetet, gjitha frytet të cilët i kanë marë gjatë vitit prej tokës, dhe në këtë njërë e falenderojnë Zotin për gjitha të mirat që Zoti i ka dhanë. Edhe gjithë natën, tureza rrinë në eshtruar në familje. Ndërsa në mesnat, në ora 12, pothuajse në gjitha kishat në Kosovë, është mesha e krishtlindjes. Dhe nga i moment, fillon pastaj kërëmtimi i krishtlindjes, i cili zgjat të ditë. Don Marian Ukaj flet edhe për bashkëjetesën mes muslimanëve dhe katolikëve. Këto nuk kemi vetëm të besimit katolik, kemi të besimit musliman, por kemi vizitor dhe qytetar anëmbar Kosovës, që vinë dhe e përjetojnë një ngrohtësi vërtet të festës, të krishtlindjes, por edhe të fundvitit. Në fund ai ka një urim, por pa bërë ndasi religjioze, uron të gjithë shqiptarët të jetojnë në paqe dhe dashuri. Banorët dhe vizitorët mbledhen çdo natë në oborrin e kishës dhe jashtë saj, pinë verë të nxehtë dhe paratë mbledhura shkojnë për familjet në nevojë.